Sheshi në lagjen Dardania në Gjilan me krenari do të njihet me emrin zyrtar të dy dëshmorëve Hanumshahe dhe Tefik Zymberi. Kjo bë fal kërkesës e familjarëve të cilët në bashkëpunim me institucionet komunale dhe organizatat e dala nga lufta, jetësuan këtë dëshirë, plaka e së cilës u përorua sot. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe kryetari i Gjilanit Lutfi Haziri, familjare e qytetarë të shumt, ndërsa në Sheshin ku ndodhen edhe bustet e dy heronjëve u vendosën kurora lule. Ikbale Zymberi nga familja heroike Zymberi theksoi rëndësinë e kësaj iniciative, të cilën e udhëhoqi vetë ajo. Këto kanë qenë para ne tabelat e Nushi dhe Tefiki, dhe gjitha dhe ajo kanë shprehë dëshirën që Hanumshahe të ngjitet jo Nushi, po Hanumshahe. Faleminderit për kryetarit Lutfi Hazirit me iniciativën tëm, kryetari Lutfi Haziri, ma plotsoj këtë dëshirë me ndihmën e Muhammed Bilalit, me ndihmën e Sami Ahmetit, që i falemderoj, po edhe drejtorin e urbanit Bekimin e falemderoj, po dhe shoqatat e dalur nga lufta i falemderoj, familjarë të dëshmurve, se sot është një ditë që sot 22 vjetë kemi qenë mla fosur, po da ju qufti lid dhe ju Kosovës. Më 15 prill të vitit 1999, në Verbis të Zhegosit u zhvillua beteja mes ushtrisë lirimtare të Kosovës së zonës operative të Karadakut dhe ushtrisë së policisë pushtuese serbe. Në këtë betej të lavdishme u plagosën shumë persona, ndërsa ra në fushën e nderit shumë luftetar, në mesin e të cileve edhe Tefik e Hanumshahe Zymberi.